Lojës së socialisteve së krye qytetit nga drejtuesi politik i PS-së për qarkun e Tiranës Erjon Veliaj u ndal në njësinë 3. Në fjalën e tij Veliaj krahasoi protestat e opozitës përpara bashkisë të ngjashme me skenat e talebanëve. Ne do fitojmë në 2025-ën se Tirana do pum, jo goma që digjet. Vetëm rithemelimi dhe talibanët djegin goma sot në 2024. Dhe kjo është arsye pse ata duhet dënohen me votë. Kryebashkiaku i Tiranës tha se PS, pavarësisht sulmeve të opozitës, ndaj çdo projekti, prapseprap investime do të realizohen. Premtime do realizohen si e vetmja mënyrë për të ndryshuar realitetin. E nëse ku hahet bukë ka dhe thrime, secili duhet të sqarojë gjën e vet. Kjo parti e ka mbështetur reformën drejtësisë si askush tjetër. Ne as nuk i fshehim njerëzit, as ju bëhemi mburoj. Por një gjë është e sigurt, ata do bëjnë punën e tyre, ne do vazhdojmë punën tonë. Veliaj theksoi se Partia Socialiste është parti që promovon njerëzit e thjeshtë, duke i dhënë dhe poste të rëndësishme në drejtimin e shtetit.